Futemi pak me Laura Alia, e cila është në Katar. Laura, përshëndetje, jemi mbrëmë. Mirëmbrëma Laura. Përshëndetje. Si jeni? Jemi shumë mirë, faleminderit. Ju si jeni atje në Katar? Shumë mirë, pas ndeshjes së ditshme, sidomos. Po. Është një atmosferë shumë e bukur mes gjithë shqiptarëve këtu. Çfarë bën në Katar, dje? U bë në një fest? U bë gjithaja fest. Si fillim të gjithë shqiptarë kishin planifikuar që do shkojnë në ndeshje dhe me flamura, me bluza, me të gjitha, dhe më thënë njësoj si kur përluan kombëtarja jonë, në çështja është që me sa duket një informacion kështë shkuar në për stadium, dhe gjithë security nuk ka lejuar asë një flamur që të hyj, apo asë një simbol shqiptar. Dhe më ta ishin informuar të tërë që është të gjë që ka një simbol shqiptar të mos lejohet në stadium. Po pra, po, si shë në thanë edhe në raportimet e më parshme, ka pas dhe probleme, incidenta, midis tifozve serb dhe tifozve shqiptar. Pati ca të vogla. Gjërat vogla. Jo, gjërat vogla. Kishtë ca si të pritshme. Kush do fitoj këtë kampionat botror, Laura, në këndvështrimin tënd? Nuk e di, sepse këpër është shumë gjëra kanë dalë të paparashikuara në këtë botror, dhe më thënë që nga fillimi, Saudi fiton ndaj Argentinës, një gjë pa imagjinueshme, Gjermania është jashtë, që tani u kthye në shtëpi, komplete pa imagjinueshme ishte dhe kjo. Sa pozicioni ke, Laura, aty në Katar? Unë momentalisht punoj në një zyrë edhe ndërkohë bëj edhe blogging online. Edhe për tani po postoj informacione, ndeshje, dhe më thënë gjëra çka do që ka të bëj me kupën e botës. Blogere. Po, pa shumë, po. Jashtë, paka shumë nga ana ime. E, ja, filloj, ja, u fut direkt në temë. Ja, si dhe mos tani. Do shkosh stadium, ke gjetur bilet për finale, për gjysmëfinale? Akoma, po deri tani kam qenë në 5 ndeshje, kështu që kam në plan të shkoj tek të gjitha. Mirë, Laura, do të jemi në një ditë tjetër më shumë minuta, sepse sot ashtu kanë ardhur punët dhe i kemi me pikatore minutat në dispozicion. Të falenderoj për këtë lidhje, prezencë nga Katari. Herën tjetër do jemi më shumë dhe do flasim më gjatë. Laura, falenderoj. Kalani mirë, përshëndetje.